Teknologjia mirësi prej Zotit. Në fillimin e viteve 1900, u bën shumë përparime në teknologjinë e transportit. Njerëzit i mirëpritën edhe u përshtatën shumë shpejt me këto përparime, që u bën jetën më të lehtë. Më pak se një shekull më vonë, avionët reaktiv, trenat e shpejtësisë lartë dhe makinat e shpejta u bën pjesë e jetës sonë. Udhëtimet që më parë bëheshin për disa ditë. Në ditët tona janë thjesht çështje orësh. Përparimet në teknologji nuk kufizohen vetëm në mjetet bashkohore të transportit. Mundësitë teknologjike në shumë fusha, veçanërisht në shëndetësi, informacione dhe komunikim, kanë marrë për masa gjigante. Teknologjia që përfshin të gjithë aspektet e realitetit ton, na e ka bërë jetën më të lehtë dhe më të shpejtë, edhe si rrjedhim, na ka sjellë me vete plot rehati dhe kursim kohë. Është e vështirë të parashikohet se çfarë do të ndryshojë në jetën tonë në një tjetër shekull. Tani për tani, ne vetëm mund t'i përfytyrojmë vitet e së ardhmes. Njerëzit mendojnë se ndërtesat moderne ku jetojnë, makinat që ngasin, kompjuterët, televizorët dhe të gjitha produktet e tjera të panumërta të teknologjisë janë krejtësisht të bëra nga njeriu. Po të mendojmë pak më thellë, do ta kuptojmë se pas këtyre përparimeve teknologjike, gjendet një e vërtet shumë e rëndësishme. Dhe teknologjia është një shembull i dhuratave bujare që Zoti i ka bërë njerëzimit, ndaj dhe ai duhet falendëruar për të gjitha këto. Le të shqyrtojmë tani së bashku se pse teknologjia është një dhuratë e mirësi, për të cilën duhet të falendërojmë Zotin. E fshehta e hekurit. Le të hedhim një sy produkteve teknologjike që kemi në përdorim. Makinat, kompjuterët, televizorët, sobat që kemi në shtëpi, telefonat që përdorim. Të gjitha këto produkte përbëhen nga metale si hekuri, bakri, zingu e alumini, si dhe nga lënda plastike, që është një nën produkt i naftës. Me fjalë të tjera, nëse këto materiale të papërpunuara, veçanërisht metalet, nuk do të ekzistonin në tokë, apo nëse njerëzimit do t'i mungonin mjetet e shfrytëzimit të tyre, atëherë nuk do të kishin mundësi të flisnin për teknologjinë që e lehtëson kaq shumë jetën tonë. Teknologjia lind atëherë kur njeriu i jep formë elementeve të gjetura në tokë sipas një qëllimi të caktuar. Gjatë shqyrtimit të disa prej këtyre elementeve, do të shohim se çfarë ndërtimi të mrekullueshëm kanë këto substanca që janë aq të njohura për ne. Në krye të listës është një element që zë një vend shumë të rëndësishëm si në jetën tonë, ashtu dhe në teknologji. Hekuri. Hekuri është elementi që gjendet më shumë në tokë, edhe përfshin afro 5% të korrës së saj. Ky element
luan një rol shumë të rëndësishëm në çdo fazë të jetës, që nga ekuilibrat fizik themelor të botës ku jetojmë, e deri tek aftësia jonë për të marrë frymë. Në librin Fati i Natyrës, që ka ngjallur interes shumë të madh, biologu molekular australian Michael Denton përshkruan mënyrën se si ligjet e natyrës edhe elementet në gjithësi janë përshtatur në mënyrë teje të veçantë për të mundësuar jetën e njeriut. Për hekurin, a i shkruan. Nga të gjithë metalet, nuk ka asnjë më të rëndësishëm për jetën se sa hekuri. Ishte fillimisht tërheqja e atomeve të hekurit me anë të forcës së rëndesës në qendër të tokës, ajo që prodhoi nxehtësinë, që shkaktoi ndarjen kimike fillestare të tokës, çlirimin e gazit nga atmosfera e mëparshme dhe në përfundim krijimin e hidrosferës. Hekuri ka rëndësi të veçantë për sistemin tonë të frymarrjes. Kjo substancë krijon një lidhje me oksigjenin në hemoglobinën e gjakut njeriut. Kjo i mban nën kontroll atomet tepër të djegshme të oksigjenit. Hekuri e çon oksigjenin, që është burim me shumë vlerë energjie, drejt mekanizmit frymëmarrës të qelizës. Me fjalë të tjera, edhe frymëmarrja jonë mundësohet në saj të hekurit. Po çfarë do të ndodhte sikur të mos kishte atome hekuri? Nëse ato nuk do të ekzistonin, jeta nuk do të ishte e mundur në planetin ku jetojmë. Nëse nuk do të kishte hekur, toka fillestare nuk do të ishte ngrohur, edhe atmosfera e hidrosfera nuk do të ishin formuar. Fusha magnetike që mbron tokën nga meteorët nuk do të ishte e formuar, edhe nuk do të kishte breza rrezatimi apo shtresë ozone. Toka do të ishte një planet i vdekur. Hekuri përbën gjithashtu bazën më të rëndësishme materiale të qytetërimeve të krijuara nga njerëzit, sepse industria ekziston fal hekurit, edhe çeliku prodhohet nga bashkimi i hekurit me karbonin. Të gjithë prodhimet e teknologjisë përparuar, që na e bëjnë jetën kaq të thjeshtë, edhe në këtë mënyrë përmirësojnë cilësinë e jetës, janë pasqyrimi i industrisë. Nëse nuk do të kishte hekur, atëherë niveli i teknologjisë në tokë nuk do të ishte asgjë më shumë se vegla të thjeshta druri. All this shows. E gjithë kjo tregon se ekzistenca e elementit të njohur si hekur, edhe prania e tij në sasi të madhe në tokë, është një dhuratë e madhe, për të cilën duhet të falenderojmë Zotin. Në të vërtet, Zoti i kushton vëmëndje këti fakti në Kuran, në surën El Hadid, ose Hekuri, a i thot. Në të vërtet, ne i solëm të dërguarit tanë me argumentet të qarta, edhe bashkë me ta zbritëm librat e shenjtë edhe drejtsin, që njerëzit i përmbahen të drejtës. Ne zbritëm Hekurin, që në të ka forcë të madhe edhe dobi për njerëzit, me qëllim që Allahu të nxjerrë në pa ata që mbështesin atë, edhe të dërguarit e tij, edhe të cilët i besojnë të fshehtës. Vërtet, Allahu është i plotfuqishëm, i lartësuar. Hekuri që mbart me vetvete një forcë shumë të madhe edhe gjen përdorim në mjaft fusha, është një prej mirësive, më domethënse të cilat i mundsojnë njerëzimit të përparojë në teknologji. Prandaj, gjithçka që është prodhuar nga hekuri dhe çeliku na kujton edhe një herë mirësinë edhe mëshirën e Zotit. Ndërtesat, automobilet, avionët, hekurudhat, edhe qiell gërvishësit mbi tokë, mund të ngjajnë si vepra njerëzore. Në të vërtet, ato ekzistojnë vetëm sepse Zoti krijoi hekurin edhe e zbriti atë në tokë. Shenjat e krijimit hyjnor në metalurgji.
në secilin prej përbërësve që janë pjesë e teknologjisë, gjenden shenja të krijimit të Zotit. Njëri prej këtyre përbërësve është metalurgia, apo prodhimi dhe pastrimi i metaleve. Metalurgia është piknisja e teknologjisë. Ekzistenca e metaleve të përshtatshme dhe mjetet me të cilat njerëzit mund t'i shkrinë edhe t'u japin formë atyre, janë shumë të rëndësishme për teknologjinë. Mjeti i parë është zjarri. Falë zjarrit, njeriu mund t'i shkrijë metalet. Metalet janë përquesit e vetëm natyror të elektricitetit. Kështu industria elektronike është rrjedhimi i ekzistencës së zjarrit. Michael Denton shprehet në këtë mënyrë për këtë çështje. Aftësia jonë për ta përdorur zjarrin nuk është e parëndësishme, sepse vetëm nëpërmjet përdorimit të zjarrit u bë i mundur përparimi teknologjik. Nëpërmjet zjarrit erdhën metalurgjia e veglat metalike edhe së fundmi i njohuritë kimike. Zjarri fillon me ndezjen e lëndëve të djegshme. Karboni që përmban lënda e lejon atë të digjet. Kur karboni dhe oksigjeni bashkëveprojnë, ato shlirojnë sasi të mëdha nxehtësie, të cilat ne i shohim dhe i ndjejmë në formën e flagëve. Kjo është me të vërtet shumë interesante. 20% e atmosferës së tokës përbëhet nga oksigjeni. Karboni gjendet tek të gjithë qenjet e gjalla, përfshirë dhe trupat tanë. Me fjalë të tjera, materialet e zjarrit ekzistojnë pranë e pranë në të gjithë botën. Atëherë, pse ato nuk bashkëveprojnë së bashku? Pse trupat tanë edhe të gjithë organizmat e tjera nuk shpërthejnë papritur në flak? Përgjigja gjendet në vetit mahnitse të zjarrit. Vetit kimike të oksigjenit dhe të karbonit janë rregulluar me aq kujdes, sa që këto elemente arrin të bashkëveprojnë me njëri tjetrin dhe të prodhojnë zjarr në temperatura shumë të larta. Për këtë arsye, që zjarri të ndizet, është e nevojshme temperatura e lartë. Dikush që mundohet të ndezë zjarrin duke fërkuar dy shkopin, në fakt rrit temperaturën me anë të fërkimit. Për të ndezur një shkrepse, duhet të ngrohim atë duke fërkuar kokën e kunjit mbi një sipërfaqe të ashpër. Nëse karboni dhe oksigjeni do të kishin një prirje shumë të lartë për të bashkëvepruar me njëri tjetrin, njerëzit, pemët edhe kafshët do të merrnin zjarr papritur, sapo të rritej temperatura e ajrit. Dhe kjo do të kthehej në një dukuri të përditshme. Për shembull, kjo bimë që gjendet në shkretir do të mund të merrte zjarr papritur si një uror, kur temperatura e ajrit të arrinte nivelin më të lartë në mesditë. Sigurisht, kjo do të bënte që të mos ekzistonte jeta në tokë. Nga ana tjetër, nëse oksigjeni dhe karboni që të bashkëvepronin do të kishin nevojë për nxehtësi më të madhe nga sa kanë në të vërtetë, atëherë njerëzit nuk do të kishin mundësi të ndiznin zjarr. Zjarri do të ishte një formë mitike e energjisë që do të shfaqej vetëm kur rufeja të shkaktonte djegjen e ndonjë pylli. In short, vetitë e oksigjenit dhe të karbonit janë krijuar mbi ekuilibra kaq të ndjeshëm, sa që ato janë në formën më të mirë të mundshme që të përdoren dhe të mbahen nën kontroll. Ajo që njerëzit e quajnë zbulimi i zjarrit është në fakt zjarri që Zoti ka vënë në shërbim të njerëzimit. Zoti e përmend këtë fakt në Kur'an, edhe thotë se zjarri është krijuar në mënyrë të veçantë.
ai që prej drurit e gjelbër bëri për ju zjarin, të cilin e përdorni për të ndesur. Toka ku jetojmë përbën një mjedis të përsosur për ndezjen e zjarit. Ky mjedis, i krijuar posaçërisht, është piknisja e teknologjisë që ne kemi sot në Zotrin. Dentoni u referohet kështu faktorëve mjedisor për përdorimin e zjarit. Padyshim, përdorimi i zjarit varet nga faktorët të tjerë mjedisor, për shembull, nga ekzistenca e drurit edhe kushtet relativisht të thata. Nëse këta faktorë shtes nuk do të ishin të favorshëm, atëherë pavarësisht nga të gjithë përshtatjet fizike dhe mendore që na karakterizojnë ne, edhe pavarësisht nga përshtatja e tokës si vend banim për jetën që mbështetet te karboni, as zjarri, as metalurgjia, as kimia, edhe asnjë përparim shkencor nuk do të kishin qenë të mundura. Në të vërtetë, ndërtimi fizik i qenieve njerëzore me fjalë të tjera, duart edhe krahët e tyre, aftësia për të lëvizur dhe për të parë, përshtaten në mënyrë ideale që të jemi të aftë të përdorim zjarrin. Zoti e ka krijuar trupin e njerëzit me një përcosmëri të tillë, që i mundson të plotësojë të gjithë nevojat. Ai u ka dhënë njerëzve gjithashtu zgjuarsinë dhe aftësinë me të cilat mund të përdorë zjarrin. Le të përfytyrojmë, sikur të kishim ardhur në jetë pa krah. Në këtë rast, do të ishte e pamundur të ndiznim zjarrin. Tu jepnim formë metaleve edhe si rjedhim të zhvillonim teknologjinë. Le të mendojmë sikur niveli i zgjuarësisë mund të kishte qenë më i ulët, edhe neve të na mungonte dija që të kuptonim edhe të jepnim formë botës rreth nesh. Në këtë rast, as nuk do të mund t'i përshkruanim nevojat tona teknologjike. Por Zoti na ka dhuruar intelektin me cilin mund të mendojmë. Na ka dhuruar 5 shisa të mrekullueshme, me cilat mund të ndijojmë botën, si dhe trupin, me të cilin plotësojmë nevojat tona në mënyrën më të mirë të mundshme. Fal këtyre dhuratave hyjnore, ne kemi mundësi të shfrytëzojmë mirësitë e jetës. Kemi mundësi të themelojmë qytetërime edhe të zhvillojmë teknologjinë. E të gjithë këto mirësi burojnë nga Zoti. Këto dhuratat pa numërta përmenden kështu në Kur'an. Nëse do të përpiqeshit ti numëronit mirësitë e Zotit, nuk do të mund t'i llogarisnit ato. Vërtet, Zoti është mëkatfales, mëshirë plot. Po ashtu krahas faktit se zjarri mund të ndizet dhe të mbahet nën kontroll në botë, ai ka edhe një karakteristikë tjetër që ndihmon metalurgjinë. Të gjitha metalet në botë, veçanërisht hekuri, shkrihen edhe kthehen në gjendje të lëngshme në një temperaturë që zjarri është në gjendje të arrijë. Për shembull, për të shkrirë hekurin nevojitet një temperaturë prej 1530 gradësh dhe kjo mund të arrihet e vetëm nëpërmjet një zjarri të fuqishëm. Nëse për të shkrirë hekurin do të kërkojmë një temperaturë edhe më të lartë, asnjë lëndë ndjekse në botë nuk do të mund të arrinte edhe kështu. Metalurgjia nuk do të mund të ekzistonte. Sigurisht, në këtë rast nuk do të kishte zhvillime teknologjike, edhe nuk do të ndërtoheshin qytetërime. E pasi përmbledh shkurtimisht zhvillimin shkencor të njerëzimit, Dentoni bën komentin e më poshtëm. Por megjithse rrugtimi që i gjatë, faktet tregojnë se përfundimi nuk është vënë për asnjë çast në dyshim, se kemi ndjekur një rrugë pothuajse të hapur, me një fund të parashikuar, edhe se suksesi ynë nuk ka qenë as pak çështje rastësie. Ne kemi përshkruar një rrugë të paracaktuar që nga zbulimi i zjarrit
deri te lindja e shkencës, edhe te zbulimi i rolit ton të rëndësishëm në rregullin e natyrës. E vërteta e shprehur nga profesori biokimist Michael Denton, në terminologji shkencore, është e vërteta e mësuar nga Kurani prej çdo besimtari. Zoti e krijoi botën që njerëzit të jetojnë në të. Vuri gjithçka që ekziston në tokë në shërbim të njerëzimit, edhe e pasuroi atë me bekime e mirësi të panumërta. Zoti thot në Kuran: Zoti është ai që ka krijuar qiejt e tokën. A i lëshon ujin nga qielje në përmjet ti, nxjerr frutat si ushqim për ju. A i ka vënë në shërbimin tuaj anijet, që me lejen e ti, ju të lundroni me tonë për dete. A i ka krijuar lumejt për dobin tuaj, e po ashtu edhe djelin e hënën, që lëvizin pa ndërprer. Ka vënë në shërbimin tuaj natën e ditën. A i ju jep gjithçka që i kërkoni. E nëse do përpiqeni t'i numroni mirësitë e Zotit, nuk do të mund t'i numroni dot. Vërtet, njeriu është i pa drejt e mos mirë njohës. Ajo që e njohim si mrekullia e teknologjisë, është mirësia e dhuruar nga Zoti për njeriu. Të gjitha mjetet teknologjike janë krijime të posaçme prej Zotit. Ato përbëhen nga materialet që Zoti i ka vënë në dispozicionin tonë. Njerëzit u japin formë këtyre materialeve duke përdorur trupin, shqisat, intelektin edhe aftësit novatore që Zoti u ka dhuruar. Shenjat e krijimit të qelçi. Ekziston një lëndë që ne e përdorim bashkë me teknologjinë, që zë një vend shumë të rëndësishëm në jetën tonë, e por më tepër është një lëndë e pakrahasueshme. Qelçi. Që nga koha kur ajo zbulua e deri ditët e sotme, llojet e qelçit janë shtuar vazhdimisht. Përdorimi i tij është zgjeruar shumë dhe si rrjedhim, ai është bërë një produkt i domosdoshëm për konsumatorin. Kjo lëndë e rëndësishme përdoret në ndërtim, automjete, pije, ushqime, lëndë, në sektor si farmaceutika, energjia elektrike, elektronika e shumë të tjerë. Qelçi ndodhet ndërmjet gjendjes së lëngët edhe të ngurtë. Silikoni, apo atomet e rërës, bashkohen në mënyrë të çrregullt me atomet e kalciumit, të kaliumit, të magnezit edhe të sodiumit. Qelçi prodhohet si rezultat i kësaj parregullësie. Qelçi përdoret gjërësisht për shkak të epërsisë së vetive të tij. Ai nuk ndryshket. Është i qëndrueshëm ndaj ujit, edhe është i tejdukshëm. Qelçi është shumë i qëndrueshëm ndaj ndikimeve të substancave në gjendje të lëngët, të ngurtë edhe të gast, me të cilat mund të bjerë në kontakt. Kjo dukuri njihet me emrin rezistencë kimike. Veç kësaj, rezistenca kimike e qelçit është një veti e rregullueshme. Niveli i alkalit të qelçit e ulë rezistencën, kurse oksidi i borit, i aluminit, i zingut edhe i oksidit të zirkoniumit e rrisin atë. Fal kësaj vetie, shumë lëndë kimike shkatëruese dhe gryese ruhen në enë qelçit. Vetit mekanike të qelçit janë gjithashtu të mahnitshme. Për të arritur rezistencën e tij në nivele të larta, mund të përdoren metoda të veçanta. Qelçi i forcuar është shumë i qëndrueshëm. Edhe po të goditet me çekan apo të përplaset, nuk mund të thyhet. Qelçi mund të bëhet edhe më i fort nëse shton lëndë të tjera kimike ndërmjet dy shtresave të qelçit. Është interesante fakti që kjo metodë u zbulua pikërisht në fillim të epokës së automobileve.
Zbulimi i qelqit të forcuar u bë pikërisht atëherë, kur nevojitej më shumë, në epokën e automjetit motorik. Në vitin 1903, kimisti francez Edouard Benedictus formoi një qelq me tri shtresa, duke vendosur midis dy shtresave të qelqit nitrat celuloz. Zbulimi i tij filloi të vendosej në xhamat e makinave dhe vijoi të prodhohej masivisht në industrinë automobilistike. Qelqi ka një veti tjetër shumë të rëndësishme, që e bën kaq të rëndësishme në jetën tonë. Lëndët e tij të para janë të shumta dhe gjenden me lehtësi. Nëse Zoti do të kishte dashur, këto lëndë të para do të kishin qenë të ralla, si ari e diamanti. Po të kishte qenë kështu, ne nuk do të mund t'i përdornim kaq gjerësisht sa sot. Ashtu si hekuri dhe zjarri, qelqi është krijuar për njerëzit dhe është vënë në dispozicionin e tyre. Produktet e teknologjisë zënë një vend të rëndësishëm në jetën tonë, e bëjnë punën tonë më të lehtë edhe e zgjerojnë mjedisin tonë të banimit. Ne mund të kryejmë më shumë punë dhe në një kohë më të shkurtër. Ne udhtojmë në vende të larta për një kohë më të shkurtër. Sigurisht, teknologjia e sotme është prodhim i shkallës që ka arritur inteligjenca edhe mjeshtria e njerëzit. Megjithatë, nuk duhet harojmë asnjëherë një të vërtetë të madhe. Është Zoti i botëve, ai që i dhuron njerëzimit lëndët për prodhimin e teknologjisë dhe ç'është më e rëndësishme, inteligjencën edhe aftësinë për t'i përdorur ato. Çdo njeri i vetëdijshëm për këtë të vërtetë duhet ta di se të gjitha produktet e teknologjisë janë në të vërtetë mirësi prej Zotit. Njeriu duhet të jetë mirënjohës Zotit, edhe të përdorë arritjet e tij teknologjike për të fituar kënaqësinë edhe dashurinë e Zotit. Në vargjet e Kuranit, Zoti shprehet se toka dhe mbar gjithësia janë krijuar posaçërisht për njerëzimin. Zoti është ai që ka nënshtruar për ju detin, që në për të, me urdhrin e tij, të lundrojnë anijet për të kërkuar begatit e ti dhe që ju të jeni mirë njohës. A i ka vënë në shërbimin tuaj gjithçka që gjëndet në qije e në tokë. Të gjitha janë prej ti. Me të vërtet në tokë, ka shenja për njerëzit që mendojnë.